Unë s'kom shkujt kur për probleme historike. Nuk më pas kohë. Jo se nuk më pëlqen. Është zanat shumë e mirë, kjo, e historianit. Po ja kom lanë një sumë braktajt me frashën me shokë. Unë kom shkrujt vazhdimisht për probleme aktuale. Për çështet që janë në furë, do më që skandal, janë pjekësi për. Edhe, natyrisht, ky ka probleme të veta, ka sfidat të veta, me që dhe, kom qujtë detyrë time, qytetare, karshi Kosovës dhe karshi Shqipërisë. Pse? Sepse, unë këtu kam shumë rezerva në qëllimin qytetar të shqiptarëve. Profesor Leuka, në këtë botim në zhjerë disa hipoteza, po hipoteza kryesore që trajton në këtë studim, është tashmë fjalia e famshme korrigjimi i lehtë i kufirit, që shpesh herë u quajt me terma ndryshe, por që realisht në fund në nënkuptante shkëmbimin e territoreve me Serbin. Profesor Leuka e trajton shumë këtë tezë, duke vënë thumë të kritikës edhe faktorët të tjerë të cilët përzihen në çështje të brendshme të Republikës së Kosovës, por dhe eksponentë të ndryshëm brenda Kosovës, qofshin ata ose edhe brenda arealit gjeografisë shqiptare, qofshin ata politikanë, siç përmendet kryeministri i Republikës së Shqipërisë, i cili e mbështet presidentin e Kosovës në idenë e korrigjimit të kufive në thojsa për shkëmbimit të territoreve me Serbinë, por gjithashtu shtron edhe tezat të tjera, të cilat i trajton. Dhe në fund, profesor Leuka, përveç e konstatimeve që bën për çështjet e ndjeshme në këtë kohë në për cilën po kalon Kosova, jep edhe ide për zgjidhje të gjitha këtyre problemeve. Librin e cilit po e promovojmë sot me titull sa simbolik, aq edhe do me thënës, Kosova e kërcënuar nga gjarpri i shtëpisë që këto ditë dolin nga shtypi, e botuar nga shtëpia botuese Pajkonica. Si pas mitologjisë shqiptare, pra me origjini lire, se cila shtëpi e ka dhe gjarpri në vetë, roje të shtëpisë, që do të se kujdeset për te dhe eruan nga të këshijat që mund t'i vinë kado. Ai nuk e dëmton asnjëherë shtëpinë e vetë dhe njerëzit e vetë. Po tani do me thënja e titullit të librit. Po ndodhë diçka që po shkon në kundërshtim me besimin dhe mitologjinë lidhur me gjarpin roje të shtëpisë, ai po e kërcënon atë që besohet se duhet ta ruaj, autori doktor Islam Leuka, duke u marrë me problematikën aktuale, politike dhe geostrategjike të Kosovës në kuadër të librit shtrën dhe analizon me argumente e fakte bindëse pse duhet ruajtur tërësia e Kosovës dhe në këtë fazë të zhvillimit dhe të forcimit të pozitës së saj, kur kanë dalë në sipërfaqe edhe propozime, edhe opsione të ndryshme që tash sa kohë qarkullojnë midis nesh, por edhe ndër faktor të ndryshëm vendimarrës të jashtëm. Autori me të drejtë konstaton se marrveshja me Serbinë në këto kushte nuk është jetike për Kosovën. Kjo kërkesë që shtrohet në libër, më duket se duhet këtë parasysh, sa herë që duhet të flitet për kufirin me Serbinë, kur do dhe ku do që shtrohet këj problem. Në këtë drejtim, autori shtronë dhe nevojnë që Kosova të krijojë strategji koherente dhe të mos mirët me platforma e bisedime, sepse strategjia veç parimeve, qëllimeve dhe objektivave që i përmban, edhe platforma përcakton planet e veprimeve për të arritur objektiva, sharon autori.